ndodhi me pasaportën? E kemi zëvendësu dhe e kemi vendosë pasaportën e Kosovës. Sqarimi që kemi marrë nga autoritetet në Shkup është se të gjitha shtetet slave në sistemet e tyre i vendosin qytetet sipas shqiptimit të tyre. Këtë rast. Pra ish shtetet. Po, ish shtetet e Jugoslavisë. Po, i vendosin si për shembull Peq, Gjakovica, Urëshëllas e kështu me radhë. Mirë, po un kam qenë personalisht aty dhe i kam kërku që të editojnë në mënyrë manuale qytetin dhe shtetin. Pra vetëm edhe njerëzit i marrin për ta seruar. Po. Mënyrë automatike, po thonit, në momentin, në qasën, kur regjistrohet një shtetas, qoftë nga Kosova, qoftë nga Macedonia, apo Malizi dhe Serbia, mënyrë automatike, ja kthen me sistem të virtet e SFJ-s. Sigurisht, dhe kjo është problem, jo vetëm joni, për gjithë qytetarëve të Kosovës, dhe këtë problem nuk i mbetet bizneseve dhe mediumeve që ta rregullojnë, por mendoj që duhet Ministria e Punëve të Jashtme në koordinim me Ministrinë e Tregtisë që të bëjnë ndrysni të shtetet e rajonit që të rregullojnë njëra për tjetrën. Po thoni që kur është ndërhyrë në mënyrë manuale, është rregulluar dhe është bërë me shkronja shkruashje. Ne kemi hasur në mirëkuptim tek autoritetet në qendrën e regjistrimit të bizneseve në Shkup, dhe pas kërkesës sime, ftej regjinë nëse mundën me e shfaq çertifikatin. Po do të sjellim materialet e plota. Është shumë e rëndësishme me paraqit. Kam arrit, shkojmë në faqen vjuse. Pas vazhdimsi, kjo është certifikata e biznesit. Në Shkup. E nxjerr në Shkup, në Shkup me datën 20 qershor. E njëjta është përkthyer në gjuhën angleze dhe e shifni aty lart te pronari fundit, aksionari fundit i Klan Kosovës është zotri Kushtrim Gojani. Adresa është në Gjakov, shteti është Kosovë. Dhe unë mendoj që me këtë hiqen të gjitha dilemat kush është pronari i vërtet. Dhe bim poshtë ato hipoteza se ne jemi të kemi investitor sërb, jemi të paguar nga Serbia, kjo është fyrje edhe për menaxhmentin, edhe për juve gazetarët, edhe për gjithë shikuesit. Nuk e kuptojmë pse kjo fushat bëhet ndaj mediumit Klan Kosova, a është ndonjë taktik për të shmangur vëmendjen nga problemet e një menta që i kemi aktualisht në veri dhe në përgjithësi. Në fakt, të gjithë prej ashtës ndryshtarët kanë Kosovës, gazetarëve kanë thënë këtë gjerë, pa që këtë kjo fushat po bëhet një favor me edhe zyrtarët të subjektet politike, edhe shoqëria civile që këtë kjo fushat po bëhet për të shmangur vëmendjen madje edhe mbrëmë, zoti Berisha tha se për të shmangur vëmendjen nga dështimi i qeverisë së Kosovës dhe i punëve që sipas tyre nuk është që ka kryer deri më tani. Pra e shpjegua se ne keni bërë ndryshimin dhe mbi këtë, më pastaj keni aplikuar në RBK dhe është shfuqizuar vendimi për pezullim. Me datën 20 është rregullu certifikata biznesit, është ndru pasaporta, është rregullu qyteti dhe qyteti Peshini po figuron Gjakov, shteti Kosovë. Të njëjtën ditë, me datën 20, pronari, aksionari fundit, kanë dhjerë një vendim, konform ligjit për shoqëri tregtare, neni 21 paragrafi 2, që mundëson që në çdo fazë, subjektet mundën me i korrigju gabimet eventuale që i kanë në dokumentacion. Dhe, vendimin... Pra në dëpozë të rimami, gjithë shka kemi të dokumentuar? Këto është vendimin, po. Jo, këto janë, po, këto janë vendimet që i ka lëshu RBK-ja. Vazhdojmë, këto të nëndale të regjia të lutëm. Kemi nxjerr vendim mbi korrigjimin e të dhënave personale, këtë dokument, së bashku me aplikacionin dhe me certifikatën e biznesit të rregulluar në Shkup, e kam dorëzuar personalisht në RBK. Dhe pas një ore, ushtruesja detyrës, zonja pranvera Presreshi, e ka shfuqizu vendimin para prak, duke vlerësuar se tashmë jemi në regull me dokumentacionin. Në vijim, pas përfundimit të orarit të punës, e njëjta, mbas është bë kurbani kësaj situate, shkarkohet njërë arbitrare nga... Para pensionimit, madje. Ashtu, shkarkohet në mënyrë arbitrare, përshkak se e ka shfuqizu vendimin, edhe prap motra e deputetit të vetë vendosjes, e nëzjerë një vendim, ku e shfuqizan prap vendimi para prak, nëse jam i qartë. E qartë. Me pretekstin se nëse zbatohet kjo, është vepër penale, etjerë, si që mundeni me i po këtu. Këto nuk qëndrojnë, edhe me pretekstin se zonja Presreshi, është me rëndësi me theksu, ka konflikt interesi me njërin prej avokatëve tonë për kasisht... A më ndalemi këtu, zotri mame, ta sqarojmë këtë, sepse dhe kjo bëri bujtë madhe, është nxjerë prej arsyetimit për këtë vendim, ta sqarojmë nëse ka vërtet konflikt interesi. A ka Klan Kosova avokat që ka mbi emër Presreshi dhe që është i lidhur në relacion familjar me zonjën Pranvera Presreshi? Zotri Blerim...